kemi patur vërtet shumë shtirime, shumë shërime, jeni të jashtëzakonshëm. Dhe energia po rritet ditë ditës, sa jam shumë shumë e lumtur për këtë sfidë që po bëjmë. Faktikisht ka qenë vërtet një rigjenerim komplet. Mirëmbrëma të gjithëve. Jeni gati për sot? Atëherë sot është dita e pestë e sfidës dhe e dini se ku jemi? Pasi kemi punuar me qendrën e parë. Ndihemi të sigurt, të mbrojtur, trupi është komplet i lirë, të rigjenerohet, është aktivizuar nervi vagus, kemi hapur qendrën e dytë, kemi punuar me pasionin tonë për jetën, krijimtarinë, marrëdhëniet, lidhjet tona, shijen për jetën. Pastaj jemi ngjitur te qendra e tretë. Dhe kemi shtuar vullnetin për të qenë aty për veten, fuqinë tonë personale, fuqinë për të bërë gjërat, për të bërë gjërat për veten tonë. Dhe për të qenë aty për veten tonë, nga një pozicion dashurie apo me fuqi. Dhe pastaj gjithë ky vullnet, gjithë ky pasion, gjithë kjo energji jetësore që buronte nga tre qendrat e poshtme, është ngritur lart tani në zemër, ngrit dje lart në zemër. Dhe zemra u hap. Shumë nga ju hapën zemrën dhe ishte një meditim i jashtëzakonshëm. Në zemër, e gjithë ajo energji jetësore mori jetë në dashuri, sepse e gjithë ajo jetë, faktikisht e jeta ne na jep jetë. Na jep jetë në dashuri dhe ka nevojë zemra ta ndjejë. Zemra ushqehet, furnizohet, përse njerëzit zakonisht nuk kanë energji, sepse streset e jetës zakonisht e ulin energjin, kryesisht në tre qendrat e poshtme. Dhe ajo që ne bëjmë e ngrejmë energjin lartë, bëjmë të ndërgjeshëm dhe në meditim e ngrejmë energjin lartë. Dhe këto do ta bëjmë faktikisht nesër, sepse kemi Joe Dispensën, po sot kemi Anita Morxhanin. Te qendra e 5, kemi Anita Morxhani, nuk e di në qofse e njihni ose jo, është një person shumë i veçantë, është një mësues shpirtëror, sepse në momentin që ti, pse kaluam, tani kaluam te qendra e 5, sepse pasi hapëm zemrën, pasi çliruam dhe ndiem të gjithë atë jetë brenda nesh, ndiem që jeta na ka dhënë fuqi, na ka dhënë të gjitha dhe kemi energji për të krijuar, kemi fuqi personale, kemi vullnet, kemi vetbesim, kemi pasion për jetën, krijimtaria jon ka shpërthyer komplet dhe ka ardhur në zemër. Tani ku ta çojmë gjithë atë dashurinë? Ku ta çojmë gjithë atë forcë, gjithë atë energji, gjithë atë lidhje me veten tonë? Do ta shprehim. Do ta shprehim nga qendra e pestë. Dhe faktikisht ne jemi këtu të shprehim veten, jemi këtu të shprehim të vërtetën tonë, të shprehim kush jemi ne, çfarë bëjmë ne, dhe gjithçka. Ajo që ti je, vërtet ajo të shprehet nëpërmjet qendrës së pestë. Dhe jo vetëm me fjalët. Pra, jo vetëm me fjalët, po fjalët që ti thua kanë një vibracion. Fjala, zëri jot ka një vibracion. Dhe vibracioni i zërit tënd përmban energjinë e trupit, përmban energjinë dhe informacionin se kush je ti në të vërtetë. Vibracioni i zërit tënd përmban gjithë ato informacionet e frekuencave dhe të dijes që ti ke faktikisht brenda teje. Vibracioni i zërit tënd, fjala që ti thua, shkon nëpër botë, udhëton nëpër botë, dhe jo vetëm tek personi përballë, jo vetëm tek dhoma ku je, pa udhëton në gjithë krijimin. Tëk, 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 si val, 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 dhe ti kryon jetën tënde. Tani normalisht ka shumë faktorë se çfarë ndikojnë në kryimin e jetës, po zëri është një nga ato, fjala është një nga ato, mënyra si shpresh është një nga ato, mënyra si artikulon fjalët. Komunikimi është një nga pikat më të rëndësishme që ne kemi, sepse me komunikim, ne komunikojmë atë që duam për veten tonë, atë që duam të krijojmë, atë që kemi në zemër, atë që kemi brenda vetes, dhe ja komunikojmë jo vetëm njëri tjetrit, jo vetëm në punë, jo vetëm familjes, por ne ja komunikojmë gjithë krijimit, ne ja komunikojmë atë burimit. Dhe sa më mirë ta komunikosh, aq më shumë transformohet, aq më shpejt transformohet e gjithë jeta jote. Tani përse zgjodha Anita Morxhanin? Anita ka një histori shumë interesante. Mirëmbrëma të gjithëve. Tani po i mbyll pa komentet dhe po shpjegoj për qendrën e 5. Sot do punojmë për lirimin, rigjenerimin e komunikimit dhe të shprehjes së vetes. Sepse është një nga pikat më kryesore. Krijimi
imagjino që ëndra e pestë ka të bëjë shumë edhe me punën që ti bën, me mënyrën se si e shpreh veten dhe çfarë krijon tek puna që bën dhe tek kontributi që jep në shoqëri. Pra, është komplet një shprehje e vetes tënde në këtë botë, në këtë shoqëri. Dhe pse zgjodha Anita Morxhanin? Anita faktikisht ajo e cila është një mësuese shpirtërore shumë e veçantë dhe arsyeja pse e zgjodha ishte se për historinë e saj. Ajo çfarë ka bërë faktikisht, çfarë ka ndodhur me të, është se ajo ka qenë gjithmonë një person shumë i sjellshëm. Ajo ka qenë gjithmonë një person dhe është një person shumë i sjellshëm. Ka qenë një person shumë shumë i mirë, një njeri i cili ishte gjithmonë aty për tjerët, por në një mënyrë që shtypte veten. Pra, ajo çfarë ka treguar ishte që unë gjithmonë kam qenë një, në anglisht quhet people pleaser, pra një person që vetëm u bën qefin të tjerëve dhe haron veten. Pra, ajo ka treguar se ka qenë gjithmonë një person i cili ka haruar veten dhe ka vendosur gjithmonë nevojat e të tjerëve përpara saj. Dhe ka lejuar që edhe ta përdori në mënyra nga më të ndryshme. Dhe duke haruar veten, ajo faktikisht ka treguar që filloi të bënte edhe një punë që nuk i pëlqente, filloi të sillej në mënyra që nuk ishte vetvetja, të thoshte gjëra që për të cilat nuk ishte dakord, ti ishte dakord për gjëra që ishte dakord. Pra në një farë mënyre, ajo tha, ajo shpreha që ajo përdor ishte se u shndërova në një tapet, tha. Edhe faktikisht fakti që unë shndërova në një tapet po më dëmtonte shumë, edhe ndodhi faktikisht që vetë trupi i saj reagoi dhe ajo pati një sëmundje malinje. Tani historia e saj u bë famshme sepse ajo e ka shëruar të sëmundje malinje brenda 5 orëve. Faktikisht ajo që ndodhi ishte se kjo sëmundje zgjati për 4 vite, sepse ajo nuk po kuptonte arsyen. Zgjati për 4 vite dhe gjithmonë tha po bëhesha më keq, dhe erdhi një moment që ishte në spital dhe doktorët normalisht që nuk i kishte dhënë më shpresa, ishte momenti i fundit, tha, dhe si momenti i fundit pati një nga ato eksperiencat që besoj keni dëgjuar, një eksperiencë, një përjetim out of body. Dhe në atë moment, faktikisht ajo tregoi që unë tha kuptova në atë çast, unë kuptova gjithçka, sepse ndërgjegjja ime në atë moment, tha, duke qenë se trupi ishte goxha i deterioruar për shkak të sëmundjes, e gjithë ndërgjegjja ime, tha, nuk ishte më e lidhur me trupin, po ndërgjegjja ime, tha, ishte e lidhur me gjithçka. Dhe unë, tha, munda të shikoja çdo gjë, tha, dhe shikoja trupin tim, tha, shikoja mjekët, tha, shikoja familjarët, tha, unë munda, tha, në atë moment të ndjeja, tha, dhe çfarë ndjenin familjarët. Po, nuk është se ndjeja, tha, nga një pozicion, nuk është se ndjesha keq, tha, sepse kur ti si ndërgjegje përjeton se je gjithçka dhe çdo gjë dhe je i lidhur me gjithçka dhe me çdo gjë, në atë moment unë isha dashuri, tha. Dhe thjesht si dashuri unë i shikoja ata, tha, çfarë ndjenin. Po thjesht ndjeja dashuri për ta. Ndjeja dashuri për veten, ndjeja dashuri për doktorët, ndjeja dashuri për gjithë jetën, tha. Pra në atë moment unë isha ndërgjegje dhe në një farë mënyre sikur u bëra ndërgjegje e çdo kujt. Ndërgjegje çdo gjëje, ndërgjegje gjithçkaje. Dhe unë atë moment e isha gjithçka dhe çdo gjë. Dhe në atë ai moment, tha, mua më bëri të kuptoja, sepse kur në një farë mënyre, tha, kur ti rritesh, bësh një ndërgjegje më e madhe, pra nuk identifikohesh më me trupin, mund të lidhesh dhe me informacione për te, asaj që di. Dhe unë, tha, u lidha me informacionin se përse isha sëmurur. Mu dha informacionin përse isha sëmurur. E kuptova, tha, 100% arsyen. Dhe arsyeja, tha, ishte se nuk po flas, tha, normalisht për sëmundje të lindur, apo gjenetika, apo sëmundje anatomike, unë po flas, tha, për atë sëmundjen time që më ndodhi, që është organike, tha. Një sëmundje, tha, që prek personat të cilat janë 40 vjeç, 50 vjeç, tha, edhe janë larguar shumë nga vetja. Dhe informacioni që mu dha, tha, ishte që shpirti im, tha, në një farë mënyre, ishte larguar aq shumë nga vetja, tha, sa në një farë mënyre ma kishte dërguar si një shkundje për të më shkundur, për të më sjellë te vetja. Dhe ajo sfidë, tha,
ishte faktikisht ishte një dhuratë për mua, për të më sjellë te vetja. Dhe dua të dërgoj një mesazh për të gjithë njerëzit. Për të gjithë njerëzit mesazhi, mesazhi i saj është se faktikisht çdo sfidë, gjithçka që ne po kalojmë, çdo gjë që po kalon në jetën tënde është një dhuratë. Dhe ndoshta mund të mos duket kështu në atë moment, dhe në qoftë se nuk të duket kështu në atë moment, kjo do të thotë që nuk ka ardhur akoma fundi, nuk ka ardhur akoma fundi i filmit, sepse fundi i filmit është gjithmonë broteje. Fundi i filmit të tregon gjithmonë arsyen se pse ajo sfidë ishte aty për ty. Mjafton të marrësh vendimin, të qëndrosh deri në fund dhe të shohësh se çfarë mund të bëj dashuria, të shohësh se çfarë mund të bëj kthimi tek vetja jote. Qëndro deri në fund, nëse ke një sfidë në jetën tënde. Qëndro deri në fund, qëndro vetes, ktheu te vetja, ktheu te zemra, ktheu te vërteta jote. Ku e ke shkelur veten? Bëj një rezume komplet të gjithë vitit. A ke momente që ke shkelur veten? A ke momente që ti ke ulur kokën dhe ke lejuar të largojnë nga e vërteta jote? A ka momente që ti ndjen se ke nevoj faktikisht të shprehesh më shumë, të japësh më shumë, ose të kontribosh në mënyrën tënde specifike? Cili është qëllimi që ti ke ardhur në këtë tokë? Cili është qëllimi që ke ardhur në këtë tokë? Apo e lejon veten ta jetosh këtë qëllim? Dhe kjo ishte arsyeja pse ajo i kishte ardhur ajo smundje, sepse ajo nuk po jetonte qëllimin e saj dhe po humbte veten ditë pas dite. Pra ishte kthyer në një qilim, në një tapet. Dhe për këtë arsye që unë të kthehesha sërish një rritha, ishte e nevojshme ajo përballje. Dhe pra në atë moment tha që unë isha ndërgjegje pastë dhe u ngrita në një ndërgjegje më të madhe, kur unë u bëra tha një me çdo gjë dhe me gjithçka, atëherë tha unë e kuptova. E kuptova plotësisht arsyen. Dhe dija informacioni që mora, e dija tani me siguri tha, isha një ndërgjegje më e madhe, isha në një energji tjetër, një frekuencë komplet tjetër. Informacioni që mora, tha dija që mora, më dha fuqi, tha, dhe e dija me siguri që po të kthesha tek trupi im, tha, trupi im do shëroj. Dhe në atë moment, tha, mora një vendim të kthehem, dhe kthehem te trupi im, tha, dhe në atë çast, brenda 5 ditëve, të gjitha tumoret, e të cilat i kisha në trup, tha, sepse ishte në një gjendje goxha të rënduar, nuk dua ta them këtu në live, por gjithsesi po të doni mund ta lexoni, të shikoni historinë e saj. Brenda 5 ditëve, tha, ato u zhdukën. U zhdukën komplet nga trupi. Dhe trupi i saj, edhe muskujt ndonjëherë faktikisht dobësohen, muskujt u regjeneruan, tha. Un fillova të eci, sepse kishte ngelur në krevat. Fillova të eci, tha, gjithë tumoret u zhdukën komplet nga trupi im. Sepse unë erdha me informacion të rritha, sepse unë erdha me dijen se çfarë do të bëja. E dija me siguri tani, tha, se çfarë do të bëja. U lidha komplet me zemrën, tha, u lidha me veten, u lidha me të vërtetën time dhe nuk do lejoja kur më, tha, asnjëri që të më shkelte. Absolutisht, tha. Dhe unë do jetoja të vërtetën time. Dhe unë tani nga kjo ditë, tha, ajo fuqi që mora, tha, më lejon që të jetoj të vërtetën time. Dhe kjo është një histori e jashtëzakonshme, sepse me historinë e saj tregon që në momentin që ne ngrihemi, kuptojmë arsyen. Arsyen se pse në një farë mënyre diçka nuk shkon me jetën tonë, arsyen pse ka ardhur diçka, arsyen pse po ndodh diçka. Po jo që ju të ngecni në atë arsye. Të ndodh diçka dhe ju të ngeceni aty, po cila është arsyeja, po si t'ja bëj. Kjo është ta mendosh me mendje, ta kuptosh në zemër. Dhe sot do bëjmë një meditim, meditimi për qendrën e 5, faktikisht, përveç se do harmonizojmë, do balancojmë qendrën e 5, të fytit, të shprehjes, të vetes, gjithashtu do futemi edhe thellë, akoma më thellë brenda vetes. Dhe do shikoni, do lidheni me intuitën tuaj. Do shikoni se çfarë ka akoma diçka që ju ndan nga e vërteta juaj, cili është vetja juaj e vërtet. Çfarë jeni duke bërë, cili është qëllimi juaj në këtë tokë, të lidheni sonte, të gjithë bashkë në sonte do lidhemi me të vërtetën tonë, do lidheni dhe do shikoni cili është qëllimi juaj në këtë tokë, dhe cilat janë edhe ato pikat ku ju mund të fitoni më shumë fuqi, cilat janë ato pikat ku mund të fitoni më shumë vërtetësi brenda jush,
dhe të lëshojmë stresa, falsiteti dhe të cilat ne thjesht i kemi vendosur për të mos të mërzitur botën ose për të përshtatur në një botë e cila faktikisht është krijuar që ajo të përshtatet me ne. Ne nuk jemi krijuar të përshtatemi me botën, ne jemi krijuar ta krijojmë botën, ne jemi krijuar ta krijojmë të gjithë jetën e rrotull nesh. Ne jemi krijues. Ne jemi më të mëdhenj nga sa mund të imagjinojmë. Dhe faktikisht ne mund ta kuptojmë, ti mund ta kuptosh shumë mirë nëse situata jote, nëse aktualisht ti je i vërtet me veten tënde ose jo. Në qoftë se nuk je i vërtet me veten, çfarë ndodh e kupton shumë mirë nga mënyra se si ndihesh. Edhe unë e kam bërë një grafik interesant, do ta tregoj pastaj. Pra në qoftë se ndihesh konfuz, ndihesh i dobë, ndihesh i friksuar, ndihesh se do të bësh qefin të tjerëve, do aprovimin e të tjerëve, gjithmonë nuk ke vetë besim të vete, po kërkon aprovim, hës, mire bëra, më thuaj, ata bëj të gjë, apo të mos ta bëj atë gjë, si mendon ti? Kjo të regon që je akoma larg zemrës, shku në zemrën tënde, sepse aty është liria jote, për çdo gjë, për çdo vendim që do marrësh, në qoftë se zemra jote ngushtohet, ti po shkon larg zemrës, për çdo vendim që do marrësh, qoftë se zemra zgjerohet, ti je afër me veten tënde. Dhe ti je kur je afër me veten, ti je afër me veten tënde. Je kur ndihesh plotësisht në paqe, në harmoni me veten, kur je plotësisht afër me veten. Kur ndihesh i fuqishëm, kur ndihesh me energji, kur ndihesh me pasion për jetën, kur ndihesh në fuqinë tënde, kur ndihesh në lumturi, kur ndihesh në gëzim, pra lejoj ndjenjat e tua të orientojnë, sepse ndjenjat janë edhe një busull për ne, janë një orientues për ne. Nëse ti ke ndjenja të ulta, ndjenjat e ulta janë vetëm një frekuencë që të tregon se je larg të vërtetës. Sa më larg të vërtetës që ti jesh, aq më ndjenja të ulta kemi. Sa më afër të vërtetës ti jesh, ndjenjat gjithmonë më shumë do shtohen dhe do bëhen gjithmonë më shumë të larta. Ndjenjat e larta tregojnë që jemi afër me veten tonë. Dhe pra ajo që na mëson faktikisht nga mësimet e Anita Morgianit është që ne të bëjmë atë që na sjell lumturi. Ne të bëjmë atë që na sjell lumturi. Bëj atë që të sjell lumturi. Bëj atë që thot zemra, bëj atë që thot shpirti. Dhe jepi vetes dashuri. Jepi vetes shumë dashuri. Ti je dashuri. Dhe dashuria të mbron. Mos ke frikë nga jeta. Sepse jeta të mbron. Ti je i mbrojtur në këtë jetë. Faktikisht, një nga mësimet e tjera është që ne të zgjedhim dashurinë. Të zgjedhim dashurinë gjithmonë, dhe sidomos dashurinë për veten tonë. Dhe faktikisht në këtë jetë, në këtë botë, është më e vështirë të zgjedhësh dashurinë sa të zgjedhësh frikën. Është e thjeshtë të zgjedhësh frikën, është e thjeshtë të zgjedhësh inatin apo dyshimet, është e thjeshtë të kurrësh veten, sepse kjo botë është e krijuar në një farë mënyre deri tani. Po krijon një botë të re. Në një farë mënyrë është e thjeshtë të zgjedhësh frikën, po pjesa më e vështirë është të zgjedhësh dashurinë. Dhe ti mund ta zgjedhësh dashurinë. Po dashurinë në çfarë kuptimi? Dhe kjo ka shumë rëndësi. Në fillim fare ne e tham dje që dashuria, ti jesh në zemër, është japësh në fillim vetes dashurinë. Dhe në qoftë se ti po përballesh me një situatë sfiduese. Në qoftë se dikush të mërzit, dhe faktikisht në një herë mua më kanë pytur Artemis, po si ti fal njerëzit? Si ti fal njerëzit sepse më kanë bërë gjëra të cilat janë të pafalshme, nuk e kam fuqin ti fal? Dhe faktikisht ajo që dua t'ju them është se është e vërtet që në të gjitha mësimet shpirtërore dhe në të gjitha mësimet edhe me kërkime shkencore, normalisht që thuat se falja çliron veten, çliron zemrën, çliron shpirtin. Po shumë e rëndësishme të kuptohet falja. Dhe dua ta them tani sepse jemi të gjithë bashkë dhe ta sqarojmë pak faljen. Si mund të falësh një person që të ka lënduar dhe ti je i lënduar? Ajo që ndodh në qoftë se ti je i lënduar dhe lëndimi sapo ka ndodhur dhe ky person sapo të ka lënduar, është e vështirë që ta falësh në atë çast. Sepse? Sepse unë kam vënë re edhe në shumë raste të tjera. Nëse një person është i lënduar vetë,
është në dhimbje vetë. Dhe në qofë se përpiqet të fali atë personin tjetër, faktikisht ajo që ndodhë e ullë vetën akuma më shumë. Faktikisht ajo që ndodhë është se bëtë gjithmonë më shumë tapet. Dhe kjo është rreziku, në qofë se ne nuk e kuptojmë mirë faljen. Falja bëtë pastaj. Falja bëtë pastaj. Nuk bëtë duke haruar vetën tënde. Falja nuk bëtë duke haruar, mos e haroni vetën tuaj. Sepse thjesht do largoheni gjithmonë më shumë nga vetë, do përpiqeni pastaj gjithmonë më shumë të jeni, të bëni shefin të tjerëve. Në fillim fare, jam shumë dakord me faljen. E kam thënë edhe vetë që edhe në seancat e shërimit, e them faktikisht që fal, fal, lëre, lëre të shkoj, lëre gjithçka të shkoj. Po vetëm pasi i kam fuqizuar njerëzit. Fuqizoje veten tënde. Kjo është gjëja më kryesore, kur ti je i lënduar, kur ti je në dhimbje. Je më i rëndësishëm se çdo gjë tjetër. Zemra jote është më e rëndësishme se çdo gjë tjetër. Kthehe të gjithë vëmendjet e vetja jote te zemra jote dhe kariko baterinë tënde në fillim. Karikoje baterinë tënde. Jepi vetes dashuri. Jepi shumë, shumë, shumë dashuri. Kthehe të gjithë pasqyrën, kthehe nga vetja. Lëre atë tjetrin për një moment. Lëre situatën për një moment. Mos ja dërgoj energjin fare. Gjithë energjin, gjithë vëmendjen kthehet te vetja jote dhe jepi vetes shumë, shumë, shumë energji dhe dashuri dhe karikoje baterinë. Dhe ndjeje se drita jote po fillon të shkëlqejë gjithmonë më shumë. Dhe sa më shumë drita jote fillon dhe shkëlqen, aq më shumë ti do jesh një dritë për botën, dritë për veten. Dhe kjo është detyra jote vetme. Që ti të jesh dritë për veten dhe dritë për botën. Dhe pastaj, vetëm pastaj, faktikisht mund të ndodh falja, sepse ti je në pozicion fuqie. Ti nuk e dëmton veten në qoftë të se e fal. Madje falja ndodh automatikisht. Ti je aq mirë me veten, je aq në paqe me veten, je aq i çliruar, je aq mirë me veten, sa nuk intereson më pas se çfarë të thon apo se çfarë ndodh. Normalisht që merr masa, normalisht që i bën vetes një premtim që do jesh vetëm në ato situata dhe në ato komunikime të cilat janë të mira për ty, pra i premton vetes këtë gjë. Vetja jote e meriton këtë gjë, të qëndrosh vetëm aty ku ka dashuri për ty, por normalisht që na qëllojnë dhe situata të ndryshme. Dhe ajo që ndodh pastaj, kur ti je aty për veten tënde, kur dashurinë e ke për veten tënde, sepse është një keq kuptim që ne të jetojmë nga dashuria, nuk mund të jetosh vetëm dashuri jashtë duke haruar veten. Dashuria është në fillim brenda. Dhe kur dashuria është brenda në zemrën tënde, dhe kur ti je burim i kësaj dashurie, kur ti je burim i kësaj drite, kur ti je kjo energji, atëherë ajo që ndodh është që ti, pra sistemi nervor harmonizohet, si e tham dje, dhe ti mund të marrësh vendime të duhura për veten, vendime të duhura për familjen, vendime të duhura për jetën tënde, vendime të duhura për karrierën, pra vendime të duhura. Do t'i marrësh në një pozicion dashurie. Dhe është një gjë faktikisht ajo që ndodh, është se jeta jon krijohet nga vendimet që marrim. Po në qoftë se ne marrim vendime nga një pozicion inati, frike, apo kufizimi, apo viktimizimi, jeta jon pastaj ngjyroset me ato ngjyra. Dhe vendimet nuk janë të njëjta. Ti në momentin që je në dashuri për veten tënde, me veten tënde, dhe merr vendime nga dashuria për veten, të siguroj që ato vendime do jenë shumë herë më të mira. Do ndërtojnë një bazë shumë të fortë, do ndërtojnë një jetë shumë ndryshe. Nga ajo e cila mund të ndërtoheshin vendim kur merren vendime nga frika. Pra jeta është komplet ndryshe. Jeta ndryshon komplet. Dhe ajo që ndodh, pra dhe diçka që doja të thosha për Anita Morxhanin, diçka që ajo ka treguar është se një diçka edhe është arsyeja pse e zgjodha për qendrën e pestë. E zgjodha për qendrën e pestë se që ti të jesh në fuqinë tënde, që ti të mundesh të jesh në dashuri, dhe të japësh vetes dashuri dhe të krijosh jetën tënde. Në mënyrë të tillë ajo ka treguar faktikisht në mënyrë të tillë që unë tha, në mënyrë të tillë që unë të mos isha më tapet, tha, për botën apo për njerëzit, kisha nevojë që të shprehja veten më mirë. Pra një nga teknikat, një nga mënyrat, një nga rrugët se si ne faktikisht
të shprehim jo vetëm veten ton, jo vetëm dashurinë që kemi për veten ton, për familjen ton, për jetën ton, po një nga mënyra se si ne në një farë mënyrë të mos jemi më tapet, është të jemi më shumë të artikuluar. Pra një nga fuqit e tua do jetë artikulimi. Dhe këtë mund ta bëni qoftë në meditim, sepse meditimi, ajo që bën meditimi harmonizon. Pra te meditimi që do bëjmë tani, ajo që do bëjmë, është ne do harmonizojmë qendrën e pestë. Do harmonizojmë qendrën e pestë, do ta kthejmë në harmoni të plotë. Sepse janë sisteme nervore. Dhe qendra e pestë ka tiroidën. Kemi patur raste pa fund shërimi të hormoneve të tiroides, të gjëndjeve të cilat faktikisht në njëherë nga mjekësia aktuale quen të pashërushme, po quen të pashërushme se thjesht nuk është zbuluar akoma si shërohen, po ka patur raste shërimi të hipertiroidizmit, të Hashimoto's dhe shumë raste të tjera, të çlirimit dhe të harmonizimit të balancës të hormoneve të gjëndjes tiroide. Dhe kjo ka ndodhur faktikisht sepse personat janë lidhur me veten e tyre. Janë lidhur me veten dhe janë lidhur, kanë mundur të shprehin veten sërish. Të shprehin veten sërish. Dhe unë kam vënë re faktikisht se personat që kanë hipertiroidizm, kanë Hashimoton, dhe janë shumë të acaruar, dhe më thënë janë shumë të inatosur. Dhe një nga arsyet përse personi është inatosur, është sepse nuk shpreh dot veten. Pra në qoftë se ti nuk shprehesh dot, nuk ke dot i artikuluar, grumbullohet shumë inat. Dhe një nga mënyrat, në qoftë se është grumbulluar inat, një nga mënyrat për ta çliruar faktikisht për ta qetësuar, është të shprehesh veten. Të shprehesh veten tënde, sepse çdo gjë, në qoftë se shtypet, normalisht do dalë në forma të ndryshme. Dhe njerëzit përpiqen që të afirmojnë në një farë mënyre veten e tyre në botë nëpërmjet inatit, sepse nuk arrin dot që ta çlirojnë qendrën e pestë, po një qendrën e pestë e çliruar, një artikulim ashtu siç duhet i nevojave të tua, edhe nevojave të tua, edhe kufive të duhur, sepse kur ti e do veten dhe vendos kufi, vendos kufit e duhur me njerëzit e tjerë. Pra një artikulim i drejtë, i sakt i vetes tënde, të lidh gjithmonë më shumë me të vërtetën tënde, shliron gjithashtu dhe emocionet. Dhe nuk kemë emocione të bllokuara, dhe nuk e pse të më të kesh inat, dhe nuk e më pse të kesh asnjë lloj sëmundje. Dhe tani do fillojmë me meditimin. Pra si e thash, do shkojmë në fillim në zemër, do lëshojmë në zemër, do bëjmë frymarrjen dhe pastaj do vendosim vëmendjen te qendra e pestë. Do harmonizojmë, do balancojmë, do ndjejmë shërimin aty. Dhe pastaj nga qendra e pestë, do lidhemi, ajo që do bëjmë, do lidhemi me gjithë krijimin. Do lidhesh me gjithë krijimin, me gjithë jetën, do bësh një mendje më e madhe, një ndërgjegje më e madhe. Do lidhesh, do bësh një me gjithçka. Dhe aty faktikisht ajo që do bëjmë është që dua të shikoni dhe të ndjeni të vërtetën tuaj. Lidhuni me një të vërtetë më të madhe. Shikojeni gjithçka nga një pozicion më i lartë. Shikojeni veten tuaj. Sa afër je me veten? Sa po shpreh veten? Çfarë të pengon? Si mund ta lirosh? Çfarë mund të bësh? Pra, do lidhemi me intuitën aty. Do marrim përgjigje. I do merrni përgjigje sënt. Do merrni përgjigje se kush jeni të vërtetë. Se çfarë mund të bëni që të afroheni më shumë me veten tonë, me veten tuaj. Dhe pas e ta merrni këtë përgjigje, pastaj do e bëjmë si në fund. Do vendosim duart në zemër dhe do e manifestojmë. Do manifestoni veten tuaj, i vërtetë ti, e vërteta ti. Dhe është pikërisht ajo që kanë bërë, të gjitha ata që janë shëruar dhe më kanë shkruar, kanë treguar që ndonjëherë nuk duhet të bëjmë më shumë, po ndonjëherë duhet të bëjmë më pak nga ajo që nuk jemi ne. Sot unë jam një rast që kam shëruar tiroiden, fantastike, ka rast të pafund, sepse jeni afruar me veten, jeni afruar me veten.
dhe diçka shumë e rëndësishme është largoni, pse si mund ta heq fobin. Fobia largohet faktikisht me meditim, ka raste pa fund largimi të fobisë me meditim. Në retreat faktikisht ishte një vajzë e cila kishte fobi lartësin, po ne e vendosëm faktikisht në katin e parë, po hoteli kishte ndryshuar dhomat dhe kishin vendosur në katin më të lartë të hotelit. Dhe ajo që bëri faktikisht ishte se nga meditimet në retreat i u largua komplet fobia. Dhe hipte e zbriste, nuk kishte problem fare. Prandaj dhe pastaj normalisht që u hapën shumë mundësi pune të ndryshme. Sepse është diçka që të kufizon. Për frikën dhe për fobin, kjo është shumë e rëndësishme të kuptojmë një gjë. Jetoje një jetën të plot. Jetoje një jetën të plot. Jeta juaj është dhurat. Dhurat, mos më vendosni as edhe një lloj kufizimit e vetja juaj. Përse ta kufizosh vetën? Jeto i lirë. Jeto komplet i lirë. Hape zemën dhe jeto i lirë. Takoje vetën tënde të vërtet. Çfarë jetë do të jetosh? Kush do të jesh? A do t'i kalosh vitet e tua duke patur frikë diçka varje? Varje. Unë faktikisht kam parë, kur isha para shumë vitesh, një diçka e cila mua faktikisht më ndihmoi shumë që të dilja nga gjendja që unë kam qenë, unë kur kthehesha nga shkolla, shikoja gjithmonë te rrugica që kthehesha në shtëpi, shikoja një djalë i cili rinte aty dhe ishte i sëmurë dhe ishte me depresion. Dhe shikoja të djalin dhe thosha, haj se do bëhet mirë pastaj. Dhe zëri ndryshon sepse është interneti, nuk e di, po kur ruhet tamam. Atëre, dhe po shikoj këtë djalin dhe ky ishte gjithmonë aty. Haj se do bëhet më mirë. Dhe ditë pas dite ishte aty. Dhe vit pas viti ishte aty. Edhe unë e mendova që nëse unë nuk bëj diçka për veten time, ngelesh gjithmonë aty te rrugica. Nëse nuk ndryshon diçka tani, asnjë gjë nuk ndryshon brenda teje. Ndryshon brenda teje. Dhe gjithçka ka për të ndryshuar. Dhe unë e pash faktikisht se jemi ne që marrim vendim për veten tonë, për jetën tonë. Përse të vendosim kufi për veten tonë? Nuk ka kufi. Gjithçka mund të realizosh, gjithçka mund të bësh. Prandaj bëj meditimet dhe futu theu në zemër. Është një zgjedhje, tamam, të zgjedhësh frikën apo guximin, sepse ne kemi një jetë kemi. Dhe faktikisht ajo e cila Anita Morgjani na tregon, është se ajo tregon që unë kam patur shumë frikë, tha. Po në momentin që unë e pash se kush ishte në të vërtet, unë e përjetova që unë jam kjo jetë, ti je më i fuqishëm se sa mendon. Bota na ka bërë të besojmë se ka rrezik, nuk ka asnjë rrezik, përse mbylli lajmet, mbylli të gjitha lajmet negative, nuk e pse dëgjon lajme negative, nuk e pse lejon ato gjëra të deportojnë brenda teje. Jeta është e sigurt, njerëzit janë të sigurt, njerëzit po ndërtojnë biznese, po ngrihen, po fitojnë, po tërheqin bollëk, po hapin zemrën. Nuk e keni idenë, miliona njerëz po jetojnë jetën që ata duan. Dhe këta njerëz nuk dalin në lajme. Përse do dalin në lajme ata që na programojnë pozitivisht? Ka pafund njerëz që po krijojnë jetën e tyre. Prandaj po kthehemi në zemër, sa qindra e mira njerëz ka këtu, që po hapim zemrën dhe po jetojmë të lirë. Prandaj, ajo që ndodh faktikisht, është në momentin që ti lidhesh me atë të vërtetë. Momentin që lidhesh me zemrën, e kupton që nuk ka asnjë lloj kufizimi. Prandaja, edhe ju që keni, si ta shërojmë Hashimoton, bëni meditime. Në qoftë se keni një sëmundje, bëni 3 meditime në ditë. Bëni një meditim në mëngjes. Mund të bëni ose atë për ankthin, sepse ata me Hashimoto kanë ankth. Bëj atë për ankthin që kam në YouTube. Bëj dhe pastaj dhe atë diçka e mrekullueshme po ndodh tani. Pastaj në drek. Bëj këtë meditimin që do bëjmë tani. Ose bëj në dark. Dhe në dark pastaj ose në drek mund të ndryshosh në varësi të asaj që do bëj një meditim për harmonizimin e qendrave. Për të gjithë ju që keni një sëmundje, bëj një meditim për harmonizimin e të gjitha qendrave, të gjitha njëkohësisht. Kam pafund meditime në YouTube për ta bërë atë.
mjafton vetëm vullnetin që ju keni për ta bërë. Vullnetin dhe besimin që keni te vetja, dashuria që keni për veten tuaj, për zemrën tuaj, sepse mund të jetoni një jetë e lirë. Po meditimet e ditës së 3 dhe të 4 do dalin të gjitha më vonë në fund, kur të mbarojmë komplet me të gjitha, do dalin të gjitha në fund fare. Dhe të gjithë ju që po meditoj po akoma nuk po mundem, thot, thjesht vazhdo. Thjesht vazhdo sepse do vi momenti që do harmonizoj sistemi nervor. Në momenti që ti harmonizon sistemi nervor, atëherë do filloj procesi shërimit. Në qoftë se nuk po ndodh akoma diçka, do të thot që ke nevojë të vazhdosh me punën. Sepse ngjarjet që na ndodhin, ambienti ku jemi ndikojnë në kozgjatjen. Normalisht. Ok, në rregull. Atëherë do fillojmë të bëjmë meditimin. Meditimin do ta bëni ose ulur ose shtrirë, si të keni dëshirë. Dhe lidhuni me të vërtetën tuaj. Merrni një vendim sonte, pavarësisht gjithçkaje që të kesh, pavarësisht gjithçkaje që ka ndodhur. Në qoftë se është një sfidë, në qoftë se ke një çdo lloj sfide që të kesh, ajo është një dhuratë, dhe në qoftë se nuk e percepton si dhuratë, nuk ka ardhur akoma fundi. Fundi i filmit për ty është gjithmonë i lumtur. Qëndro për të përjetuar fundin e filmit. Ti je drejtuesi jetës tënde, ti je heroi jetës tënde, ti je personazhi kryesor, mos e bë veten tënde personazh dytësor. Prandaj sonte do ta bëni veten si personazh kryesor të jetës tuaj, si personazh kryesor. Do lidheni me misionin tuaj në jetë. Përse keni ardhur këtu në këtë tokë? Në këtë dimension, jemi dimensioni tretë, nga dimensionet më të vështira. Përse keni ardhur? Ju që keni ardhur këtu, jeni nga shpirtat më të fuqishëm dhe më të guximshëm. Mos bëni sikur keni frikë. Qofse keni marrë vendimin për të ardhur këtu, jeni shumë të guximshëm. Prandaj lidhuni me veten tuaj, lidhuni me zemrën dhe zbuloni pse keni ardhur. Jeni gati? Nisim.